Tu atë, ndashta 2 viteve, me Krinaku për nisim me Juve, si e pat ju, operacionin nëse të mbastisin të ish këshiltari i prezidentit Thashi, ish drejtuasit politik të ushtrisë qëllimtare të Kosovës. Prof, po them, shumë spekulime, tani një gjë dihet, se ndërlidhet me dhomat e specializuara, por për çfar, nuk dihet, a ka ndonjë dhënë, mbase që e keni ju si organizate veteranëve të luftës, apo jo? Letë ndërlidhet si do, por është kjo një seri e një cirku të quajtur dhomat e specializuara. Pse cirku? Pse cirku, sepse këta palaqo të dhomat e specializuara, nëse kanë ndoshu që të hetojnë diçka, këta e kanë ditë që këshilltari i presidentit thotë që ka qenë Adil Behrame dhe po bën 2 vite gjysë goti, dhe këta kanë mujtë abastisin në kohën kur janë parabërgus krerët e uqikës. Mm-hmm. Po them që është një loj e tyre, nga këta palaqa që nuk punojnë për drejtësi, po punojnë për rrogat e tyre të majme, që i kanë, dhe duhet arsyetuar edhe shtetet evropiane. Kam patur për ta justifikuar punën e tyre. Duhet arsyetuar edhe shtetet evropiane, të cilat japin buxhet për pseudodhomat e specializuara, apo pseudogjykatën speciale, e cila fare nuk merret as me krime, e as me drejtësi, por është gjykatë politike, dhe qëllimin kryesor e ka degradimin e shtetit Kosovës, edhe degradimin e ushtrisë qëllimtare të Kosovës. Këta duhet të arsyetojnë ato pagat më me që i marrin. Sepse bastisja dhe toshe, dhe të thush që diçka lidhet me dhomet e specializuar, natyrisht që për derisa këta bastisin dhe tërë diçka duhet me thonë. Njëtin rast e kemi pas ne në zyre tonë të bastiseve. Dhe di se si ndodhin, se si i bëjnë këta bastiset. Si i bëjmë bastiset? Këta spokën zyren të ime që në dokumentet kryesore s'kan këqyrë fare. Vetëm 3 dokumente, 3 letre i kanë morë. Kur farë dokumenta s'kan kontrolu në zyren të ime që në organizatën e veteranëve zyra e sekretarit i ka të gjitha dokumentacionet, bashkë aty s'kan kontrolu fare. E qëfar kanë bërë? S'kan bërë asgjë. Vetëm kanë... Vetëm kanë qëndruar këto? 10 orë. 10 orë kanë bërë? Ose 12 orë. Si, vetëm kanë qëndruar aty? Vetëm kanë qëndruar, kanë kontrolu në për zyra të kretarit që e kanë gjithë vetëm një dokument ka qenë, ndërsa në zyren ti me komira dokumenta se kanë morë asnjë. Nështë kanë patur informacion për cilin dokumente kanë hasur? S'kanë pasur informacion i kushtrim, po këta kanë qëllimet të caktuar dhe qëllimet e tyre janë vetëm politike. Politike? Po. Ja që farë ka thonë zëdhënësi i zyres e prokurorit specializuar Christopher Bennett, në pyetje të media, thotë zyra e prokurorit specializuar nuk komenton mbi hetimet e veta. Nuk komenton se këta spokut ju e dini edhe këtë po duhet ta them. Po. Këtyre ju ka zhduk një laptop në Bruxelles. Kujt? Në Paris. Kujt? Fakt në Paris. Kujt? Gjykatësit të dhomave të specializuar e ju ka zhduk kompjuterin në shtëpinë e tij në Paris. Këtë ka thënë një gazetë franceze. Këtyre ju ka zhduk edhe një të kompjuter tjetër në Bruxelles dhe thuhet që i kanë parabërgos personat. Këta as të regojnë qka është duk, as të regojnë kush është parabërgos. Këta rrinë fshetë me opinionin publik, sepse ju duhet që ta mbajnë fshetë, sepse i kanë politikat e caktuara dhe qëllimi tyre vetëm politikë. Ja shfar ka thonë avokati i zotit Adil Behramaj, pra personit që ju bastis banesa për 10 orë. Materiali 2, Artan Qerkini. Nuk është specifiku vetëm një hetim për një vepër penale e cila bie si pas tyre në një jurisdikcion në dhomave specializuara. është shumë herë të thuhet një gjë e tillë, ata nuk kanë vënë dhe thot komente se për çfarë hetimi bëhet fjalë. Zoti Behramaj nuk është njoftuar as për shkakun, as për bazën e akuzave potenciale kundër ti, kështu që është fazë shumë e hershme e hetimit dhe këto informata nuk janë dhënë mbrojtjes, për këtë arsye edhe nuk dëshirojmë që të spekulojmë. Kjo është gjithçka çfarë u tha nga pala në fakt në këtë situatë. Nëse ka mundësi. Pavarësisht skandaleve dhe spektakleve që këta i bëjnë, duhet që shoqëria jonë, shteti jonë, sidomos, duhet ta ketë parasysh që këtu është kontrolluar një pronar i mediumi, sepse qëllimi i tyre kryesor edhe është që t'ia ndalin gojën njerëzve, t'ia ndalin gojën gazetarëve, sepse mos shkruajnë fare mediat. Arsyetimin e kësaj që po e them është sepse vet kryetaria e gjykatës speciale apo dhomat specializuara Katerina Trendafillova ka ardhur 2 herë ose 3 herë këtu në Kosovë
dhe ka takuar gazetar dhe shoqërinë civile dhe qëllimi kryesor i tyre ka qenë që ta edukojnë opinionin publik. Që të mos akuzohet edhe jashtë vendit, po. Që të edukohet popullata, opinioni publik, që të mos dalë kundër kësaj gjykate, e cila për mendimin tim s'ka të bëjë kurfar, me kurfar drejtësie. Mirë, me gjykatën speciale si gazetar, si komentator, si politikan është marrë në vazhdimësi edhe zoti Zeka në koment.